ka një dritjeshile që ju të keni një love story për qefin tënd në Tiranë pa ekran, pa pse jo? Domethën vet koka ime thotë që çdo gjë është e mundur. Po shiko. Ta kesh qef Sindin? Po. Okej. Po, mund ta themi këtë, pse jo? Domethën është ka mbet ai vlerësimi gjithashtu. Ju nuk keni nga ato çiftet e famshme që putheni takoni në Tiranë dhe pastaj në program sjeni gjë. Jeni takuar, kanë një lidhje mes jush? Jo, s'ka asgjë. Deri tani edhe ajo e ka thënë dhe un po e rithem që jemi përpjekur të respektojmë personat të tjerë që kanë qenë në program, janë disa qartë se kjo. Shumë të mira me atë. Raportet i kam siç ishin më parë, nuk ka pse ndikojë fare. Atë dheu ti pëlqen Antonela, lekti kthehet pozitive ose çash jet je fakti që mund të ketë një lidhje me Antonelën, si një shok. Me një personazh që deri para një muaji konfliktuan. Nuk mund të them që është gjë më e mirë që mund të kishte bërë Azeu. Po fundi fundit është zgjedhja.